Do ta zbulojm, nga vetë drejtoresha e kësaj organizate, si Ana Betullau, të cilën ne kemi tashmë këtu në studio dhe ta mirëpresim. Nëse vjen. Jana, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Mirë se erdhe. Mirë se u gjej. Si janë nisë ditën sot? Mirë shumë, unë kam tash një bebi të vogël, 6 muaj, kështu që janë nisi begi herë çdo ditë, kështu që keni ditë të zakonshme për mua. Do të thënë këto mëngjesit janë shoqëron me të qara ose të zgjon bebi? Po, të zgjon bebi, po me buzëqeshje, zakonisht mëngjeset janë shumë të mira. Po, ka më mirë se kjo na vjen mirë edhe me jetë të gjatë. Faleminderit shumë. Do flasim për këtë organizimin i cili le themi për ju jep mundësi njerëzve apo jo që shkojnë të vizitojnë Shqipërinë, Kosovën dhe t'i përjetojnë këto bukuri që i kanë vendet tona, na shpjego pak me detaje. Organizata Agrement tash e disa vjet punon me diasporën direkt, kështu që ky ka qenë një projekt i cili është planifikuar që disa vjet të ndodh, po për shkak të pandemisë nuk patëm mundësi që të fillojmë ashtu siç ne dashëm. Kështu që jemi shumë të lumtur që si vjet është viti i parë që kemi me i sjell në Kosovë dhe në Shqipëri 43 nga diaspora. Mjafton që ata të kenë prejardhje shqiptare, dhe më thënë të kenë një babë, nana, apo gjyshe shqiptar. Ndodhë që dhe nuk kanë qenë asë njëherë në Kosovë apo në Shqipëni, kështu që kjo është një mundësi shumë e mirë, që ata më njoftë me njëni tjetrin, po edhe me ardhë për 2 javë ditë të tjetë një program i ngjeshur, ku përveç vizitave që do të kemi në vendet ndryshme, do të kjetë edhe trajnime edukative brenda këtyre 2 javëve. Dhe t'jenë me tematik pikërisht për këtë gjë, për vendet tona, këto programet tjera? Po, do të ketë, domethënë, vizita në për vende historike, ku të regojmë paka shumë historinë atë se qka na ka rëzu neve si vende, qka na ka bëmë të fortë, për gjatë historisë, qoftë Kosovën, qoftë Shqipnin. Por në anën tjetër do të ketë edhe pjesë fan, me që jënë të rritë moshave 18-24 vjeqë, do të ketë festival në gjyrave, do të jemi pjesë disa dokufest në atë kohë në gosht që ndodhë, dhe kështu do të ketë edhe trajnime më atraktive gjatë kësaj pjesë. Po, si ka ndodhë bashkëpunimi me si ushtë dhe diasporës, si bëtë përzjedhja këtyre 20 rinjve, apo jo sa do të jemi pjesë e programit? Po, aplikimi tash është i hapur, dhe më thënë gjitha ta dhe ato që janë t'interesun, mundën me fut në faqen original.al.org, edhe me plotësu formularin, është një formular shumë i thjesht, ku i nevojitën vetëm donat bazike të se cilit pjesëmarrës, dhe po ashtu na intereson motivimi pse ata dëshirojnë me ardhë. Kështu që është i hapur, është për gjithë, ne përmundohemi që të dëpërtojmë sa më shumë në të gjitha vendet edhe ato nështë aku nuk ka shumë shqiptarë, se edhim që Gjermania dhe Zvicra janë vendet që kemi mësë shumë ti dhe që vinë mësë shpeshti, po ne kemi shqiptarë gjitha ndej, qoftë edhe në Turqi edhe në vendet më të larë këta që mundën marë në këtë original që është një dyja vërsh, po mundohemi maksimum të organizojmë në atë formë që tjetë i paharrueshëm. Ka shumë aplikime dhe rëmë tani, si përshkon interesimin në këtë pjesë? Po, super. Aplikime është i hapër dhe me 15 qëshorë, për dhe sa ne kemi kalu për shmërit, në të nënë aplikimet kanë kalu për shmërit tona, kështu që jemi shumë të lumëtur për këtë pjesë. Kjo normale vështërson pak punën e atyre komisionit që të tjetë jashtë gërmin për përzgjedhjen e tyne, po veç i kemi paralajmëru që aplikimet përshkojnë shumë mirë, jemi shumë të lumëtun që kemi për shambull persona që na kanë shkryj që kanë martë për herë të parë, që dinë Shqipën ashtë ta shumë pak, po për ne vështë të nësishme që ata dinë të komunikojnë gjuhën Shqipe, jo pëse nuk ka një që flasin gjuhë tjera, po ne po dojmë që kë dyja vështë e jetë komplet ta njohin gjuhën ma shumë edhe të mësojnë gjuhën ma shumë. Ndërko që udhëtimi do organizohet në gusht, apo jo? Po, nga data 10 gusht, për 2 javë, ne do të fillojmë Kosovë, dhe më thënë ata aterojnë në Prishtinë dhe nisen prej Tiranës, dhe më thënë, java parë do tjetë ka Kosova, për dhe sa java 2 do tjetë në Shqipëri, dhe në Vlorë, dhe pasaj këthehemi në Tiranë për ta bërë edhe përmbyllje në këti 2 javorshe. Tile, të janë disa nga pika turistike më kryesorë, nëse mund të themi kështu, të cilën ju i keni përzgjedhur për të atreguar këtyre trimve?
Përderi sa vinë në Prishtinë, ne do t'a bëjmë një tur në Prishtinë, sepse ashtu edhe Dorandi. Ne do të vizitojmë Prekozin për të njohur me historinë atje. Do t'jemi disa ditë në Prizrenë. Do të bëjmë disa aventura në Pej, në malet e bukurat Pejës, ku ata do të kenë mundësi të zgjedhë nëse dojnë të bëjnë rafting, nëse dojnë të bëjnë zipline apo diçka tjetër. Në Prizren atë kohë do tjetë edhe dokufesti, do të kenë mundësi me pa nga offer se çka ndodhë në ato ditë. Pasaj do të shkojmë në Vlorë, pa dyshem që ka shumë histori dhe në atë pjesë të Shqipërisë. Do të vizitojmë Apollonin, do të vizitojmë muzeet e ndryshme shumë atje, dhe pastaj du të kthehemi në, nuk më kujtojnë të gjitha në ditoje, po gjithashtu du të vizitojmë Gjirokastrën dhe Shkodrën pa dyshim dhe Tiranën. Dhe më thonë, kjo në paka shumë në pikat shkurta se si do tjetë turim. Përveç aplikimit, formës aplikimi me cilin mund bëjmë pjesë, do të ketë nevoj të bëjmë pagesa apo do të jetë fala, si do... Ky është viti i parë, do të thonë është viti i parë që do të fillojmë dhe do të mundohemi, jemi mundu shumë që të ngrisim fonde, sepse është një program i gërminit jo i financuar nga donatorë, do të thonë është program i filluar nga ne, për cilin kemi ngrit fonde vetë në diasporë. Kështu që jemi mundu që ma në tyre fondeve ne të mbulojmë të gjitha shpenzimet e tyre, do të thonë duke filluar nga bileta, nga qëndrimi, vizitat në për muzej, ushqimi, festivali dhe gjitha këto do të mbulohen nga ne. Paka shumë po besoj që jemi mundu të krijojmë më të mirën përgjatë dyre i dy javëve dhe kemi marrë një motivim nga Birthright Israel, që është një program i cili zhvillohet në Izrael tashë e shumë vite, atje veç ka qindra e qindra persona që vijnë dhe kthehen në vendin e tyre origjine për të parë sakt këtë pjesën që dhe ne për dëshrojmë ta tregojmë. Edhe përmendoj që do tjetë edhe një vit ku ne do të mësojmë shumë, që vitet tjera tjetë edhe më perfekcionume. Nërko, besoj do të kenë mundësi edhe ato që vinë të takojnë edhe me njërzit këtu, apo jo, le themi, me këto lokalit? Po, pa tjetër, me bashkë mushatarët e tyre këto, do të ketë edhe vizita në për organizata cilat punojnë me të ri, që këta të kenë mundësi të lidhen në mes vete dhe të kenë një përvojë ndryshe. Gjithë programi ka ardhë si rezultat i takimeve tona me pestarët tonë në diasporë, qoftë prindërve, qoftë edhe të rive. Prind të u anku që nuk po kanë kur të vinë këtu ku me ilonë fëmijët, nuk ka një program edukativ, apo nuk dinë do një qendër ku me ilonë fëmijët. Një të nkohë dhe me tri që kanë arë, okej, vinë një vjetë, dy vjetë, vizitojnë disa kafe, disa vendet sa këtu, me iki nuk është që kanë atë ndjenjen e mirë, ose ndjenjen e sakt si është vendi, me prejkë gjitha pjesë dhe me pas një ndjenjë tjetër. Kështu që po shpresoj shumë që ka me qenë një përvoj e veçantë për gjitha ta që kanë fatin më përgjedhë në këtë edicion të parë. A tjetër, të mësën edhe Kosovën apo edhe Shqiprinë, jo vetëm për ato dalit ose pushimet e tyre, por edhe për historinë, edhe për pika turistike ose për pika ku edhe ato mund bëjnë qefë kur të vinë herës tjetër. Përveç klabëve, dasmave që janë zakonshme në verë. Nuk e dia keni patur komunikim me diasporën pasi është bërë ky projekt, si janë përshtypjet e tyre, sepse më përpara s'ka pasur, por tani ka. Po, zakonisht janë prindrit ata që shkruajnë, në zakonisht janë prindrit që jemi shumë të lumtur, fëmijët tonë kanë apliku, dhe po shpresojmë që keni me na e pranu, kështu dhe më thonë, zakonisht janë prindrit që na shkruajnë pas aplikimit, edhe të rritë pa dyshem kanë pytjet e tyre rreth programit me që është tjera parë. Edhe si zhduket, kjo është vetëm fillimi, pasi që përbësej që edhe ideja juaj është të mbetë tradicionale dhe ta zhvilloni vit pas viti. Po, ideja është ajo, të kemi verë për verë, por pse jo, në programi pritet që të zhvillohet edhe më shumë dhe të kemi edhe në fëstim të tjera organizimet të tila. Dhe më thë, nëse numri është i madhe atyre që kanë dëshirë me ardhë dhe me pa vendin, ne do të mundohemi sa më shumë ture që të kemi brenda vitet. Kur do të bëhet kjo përzgjedhja finale, 15 qershori është mbyllet, apo mbyllet, po mandej është formohet grupi, dhe më thënë i cili vlerëson këto aplikime, dhe do të njoftojmë në momentin e parë gjitha ata që janë pranu, apo nuk janë pranu. E këpëte, mirë. Uroj që ata që e duan realisht të pranohen, edhe tjetë një eksperiencë super e bukur, ashtu si që nga shpeguat është vërtej shumë e bukur,
urën punë të mbarë se dhe ju keni punë tashmë. Po. Në gjithë organizime, faleminderit që ishit këtu me ne. Faleminderit shumë se jana. Faleminderit edhe juve, ishte kënaqësi. Edhe për ne. Mirë, do të shkojmë tani me kuriozitetet për ditën e sotme, më pas kemi marketingun, lajmet e orës 8 e më pas rikthehemi.